Maria! Bet! Bet! At kan hi karabi shtat se pëkcena? U qi që e këtia? Që e të boj qi që shka e tranu? O, jam shumë happy! O, happy! O, dhe e qitë happy! Pse happy, Bet? Ma ka që Donald Trumpi! Kun e qi që? Kësën të zbuk me i! Ej, kur ma ka që Obama mu e së këm botë modhe ti Trumpi? E qa i bone ti qa? Ja ti bëne pranova, me që gjuhë anglese halos për mirën veshët i qyshë është palidhje, se që s'pëti anglishtën, vjej nauti. Për dashnia nuk një gjuhë, Bet. Jela dashnia gjuhë, një qyshë një gjuhë, pa... Ka pa duft me rëtullu. Ka pa duft me rëtullu atë vaj trompin. Ka pa hile anive. Alla hile s'niva sen. Për nërmal që s'nive se dvogel e bona se bona t'mave. Ama i da anive qyte! Për jo e dardone s'niva, për qka u bon, qka me ni? Anive për këtë farë budurushin! Qa ka bon me budurushi? Burdushi! Ka frina i sena? Ku e kish frigume në rezervë! Anive qa kish po? Qa ka ka me i? Ta s'pom ljojnë vetë vendus jale dhe kërë, se jam kësha stërpit dyrt! Shiheti! Për pibe! Tani me dollë qeveri e stërpikta ja! Ja i dollë qeveri e lakë, të vishmi janë rupa në përshin! Ani vaj dardone! Ja ti besen s'këm ni, se me pas një t'kisha kalzo! Për një me sen s'këm ni, a? Ja ti besen s'këm ni! A t'më shme dit me shka kallë beti në dëan? Me kalli! O ti mi marrë shlikat! E me shka bet? Që kë beti me taksi! Bet! Me shka? Me taksi! Beti me taksi! Po! A me meter, a pa meter? Ja me taksi dhe pa mni me vjetar pa mjetë. A mi që shka ljuve, Bet? Katastruf. Se? E thira taksi telefon, sa shka je taksi, sa pë. Sa shka përgjimu marrë filan veni, mu më qu filan veni, sa pë mëre. Er taksi, hypa për marak. Vy që ka kopat senin t'lak, boza për e dërnë përshkej. Il qëj. Po njësëm apet e kopi, janë zonë për e dërnë. E sërgi tjeti, janë zonë për e dërnë. Ja ka me quni për... Sa shka, a diska Ani është drypa? Shdrypa dhe hypa. E ta që ku e rrë dhe kom? I hypa kom vetë mje dhe e dhe kom. Allah i le bet. Hëjv, hëjv. Ani dhe? E jetë ti bëj dardone sliva. E që ta është se bona. E mërbet, kam ka gjithë mu. Qa kimoj qa t'ka gjithë? Jes, pa t'kallëzëj. Kallëzëm, e i dardone kallëzëm. O, qa m'ka gjithë, o bet. Po qa t'ka gjithë, e i dardone? Jes, pa t'kallëzëj. Po kallëzëm, e i mësëm da marak. O, bet, qa m'ka gjithë. Po qa t'ka gjithë, e i dardone? Jes, pa t'kallëzëj, e bet. Po kallëzëm, e i dardone, kallëzëm, zë ti e ti që mi e të zhek muhe. Jo, bet, pa t'kallëzëj, ti, bet. O, i dardone? O, bet. Kallëzëm, e i? Bet, sarë po qonan me në gjes, po më dhem kryt. Po? Po një pësë që është nautën, bro, të një nuk dhem. Qishë, Bet, fëllë, mas i këkëm tëndë, apo më kallëzët të shka të rejtë? Për i dardone, për ti e dinë që i shpirë të jemë, kur një ty s'ka rejtë. A madrë... Për pës një 15 herë që mu ka dha mundësia. Nëjës, a të pëllojnë a unë, a shama hi jam kallëzët drejtë. Për shë shpirë të jemë drejtë, kam kallëzët. Vishë, banu burë kallëzëm drejtë, Bet. Kallëzëm Bet, cilat janë ditët më të mira tjetës tonë? U qishë! Pse Bet? U qishë! Pse Bet? Pa dardane për ku pa hirë... Atë prekan tele? Dardane se në shtau palidhje me zonë! Ja, ja, shprehu! Shprehu! Ditë më të mira tjetës time që i kum kallu natën! Si unë e krejtë! Po dhe? Anive, qiqe! Qka me qka u bon se s'niva? Anive, ku vend i Kosovës! Qka u bon, oj dardone! Kallëzëm qka anive se t'je din që mu jetë pikë në zemër, e tali gjithë natër së mërë gjumë i asej Behramit! Qish, këna jate? Behramit e? Edhe mu! Pse t'i vej? Behrami ka i herë! Ha! Se më t'vi botima Behrami! Për dhe, anive i dardone! E, bet! Anive qa kishë ndodhë? Qka ka ndo se si këmi? Kuvendja, e di shka ish bo? Edhe kuvendja kish bo, a? Ja, ja, se kish bo. Kuvendja ish bo se stacion aftobusa. Se bet? Vish, hin, dalin, hin, dalin, hin, dalin, hin, dalin, hin, dalin, je, hin, hin,
Hin dalin, hin dalin, veç hin dalin ambasadorat i pari, 2-ti, 3-ti, 4-ti, 7-ti, 10-ti, hapëm, kur gjë heq. Okay. Si ta tjenë, dhe këtë veç për hin, pelon ka ju i dhe përshkrujnë, nuk përpojnë kur gjë. E bet, a di pse për hin ambasadorat atë? Pse i dardane? Njën re veshin edhe shaferit edhe konduktirit. Isha Allah ja kusin, se pithojnë autobusin e ki pjatë otarë, veç moshe ta shvijnë. Do, dhe për. Uha. Dardane ati shka. A jetëm se s'ka kur gjë për i kësaj punë. Pa shkem se s'ka kur gjë për i kësaj punë. Bet, përkallion bashkë nga Adagio e Adante, ne Allegro! Një në fatë! Ka qenë konga hem në gjithë neve atë. E kemi kënuë gjithë, edhe kur njës di me kënuë, po veç bërtit shimë që të shu gjurë po ishim bërë. Ja më këmë menu që i vishë Ramushin s'di me kënuë asë. Ja, i din hitë, to në din ma mjë zaj. Ka qenë konga hem në gjithë neve atë. E kemi kënuë gjithë, edhe kur njës di me kënuë, po veç bërtit shimë që të shu gjurë po ishim bërë. Ja më këmë menu që i vishë Ramushin s'di me kënuë asë. Ja, i din hitë, to në din ma mjë zaj. Ha, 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 ha,